بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين فلندرهم الله سبحانه وتعالى ashtu siç e meriton ai salatat dhe selamut ja dërgoi Muhamedit salawatullahi wassalamu alayhi, familjes tij, shokëve tij dhe gjithë besimtarëve në përgjithësi. Kem shpjeguar dersën e kaluam e kem përfunduar luftën e Tebukut, edhe dobit të cilat kanë rrjedh prej asaj lufte. Gjithashtu kem folur për përgjithësi për luftrat që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka zhvilluar gjatë jetës së tij, dhe kem nxjerr disa dobi rreth këtyre luftrave. Ndërsa sot me lenin Allah azza wa jalla do të flasmi për disa grupacione të cilat kanë ardhur me pranu fenë e Allah azza wa jalla te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e që shumë grupacione, e që janë mbi 70 delegacione që vinë në Medinë me pranu Islamin te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Disa prej tyre vinë me marr amanet apo me marr garanci për mos sulmim ndaj tyre, disa tjerë vinë për me pranu fenë e Allahut azza wa jalla. Mirë po, është interesant se një gjë që duhet me cek është se Arabt rreth haremit, rreth Qabës, edhe Arabt e jashtëm e kanë pas bindje që nuk ka mundësi njëri i batilit i të kotës me sundu Mekën. Më thonë, kjo ka ndodhur pas çlirimit Mekës nga ana pejgamberit alayhis salam. E kanë pas natyrshmëri prej fesë Ibrahimit alayhis salam që njëri i batilit i të kotës nuk ka mundësi me sulmu Mekën edhe me marr pushtetin e saj. E kem shpjeguar çysh në fillim se Ebrahaja ka qenë mret, ka desht me ardhë me sulmu Mekën, nuk ka mujtë se Allah azza wa jalla e ka dënuar. Edhe kanë pas bindje që njeriu i batilit i të kotës nuk ka mundësi me hyrë në harem, në Mekë dhe me bë zullum. Kur ka ardhur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe e ka shliruar Mekën, edhe e ka marrë pushtetin e Mekës, atëherë Arabt e kanë kuptuar se ky me të vërtetë është njeri i hakut. Pse nuk ka pas mundësi, kanë thonë, domethënë, kjo është e shkruar në librat e tyre, në kohën e ignorancës, që kanë thonë nuk ka mundësi njeriu i batilit i të kotës me marr haremin Mekën. Për këtë arsye ka qenë edhe thyrja mes idhujtarisë edhe Islamit, domethënë kjo është një prej thyrjeve më të mëdha që kanë ndodhur, domethënë shlirimi i Mekës, që u ka bërë me kuptuar që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është njëri i vërtetë, është njëri i hakut, nga sa ai është cili personifikon tash Mekën. Edhe Allah azza wa jalla pastaj na tregon surën idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Thot kur ka ardhur ty, thot fitoria nga ana Allah, ndihma nga ana Allah, edhe fethi, edhe shlirimi i Mekës, wa ra'aita an-nasa, domethënë çto grupacionet, wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, dhe i shel njerëzit se si vinë dhe hynë fenë Allahut grupe, edhe ka për qëllim këto grupacionet, këto delegacionet, cilët kanë ardhur te pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, që kanë qenë mbi 70 delegacione me mijë njerëz me pranu fenë Allahut azza wa jalla. Atëri ka thonë madhroja dhe falënderoj Allahun azza wa jalla, dhe kjo është sura gjithashtu që jep me kuptues se e xheli pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Kam pas çfarë ndoshta që mos ta shpjegoj asnjë prej këtyre delegacioneve, nga se kanë qenë me ardhmë pranu fenë Allahut, mirë po nuk mujta pa e marrë një ders për këto, për të paktën 3 prej tyre, për shkak se ka dobi të mëdha shumë tek këto 3 delegacione që kanë ardhur te pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Delegacioni i parë që do shpjegojnë është delegacioni i Dhamam ibn Tha'laba min Bani Sa'd bin Bakr, fi fisit Sa'd bin Bakr, ka ardhur te pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në Medinë, ka qenë plak. Po ko gjë ishte mosh, dhe ka qenë njëri i vrazhë, dhe i ka thonë pejgamberit alayhis salam që unë jam njëri i vrazhë, domethënë në aspekt nuk do të shoj pa në mesele. Edhe e ka vetë. Ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, pyet çka dush, ka thonë se unë do të përgjigjem. Ka thonë atana rasuluka fa za'ama lana annaka taz'um annaka anna Allah arsalak. Ka thonë ka ardhën njëri prej teje, domethënë atë që ka dërguar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ju bodave, thotë edhe ka thonë se ti je pejgamberi i Allahut. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë të vërtetën e ka thonë. Thotë qala faman khalaqa as-samaa
Qala Allah, i ka thonë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kush e ka kriju thot qiellin? Ky njeri tash pe pyet. Ka thonë Allah. Ka thonë faman khalaqa al-ard, ka thonë kush e ka kriju tokën? Ka thonë Allah azza wa jall. Qala man nasaba hadhihi al-jibal, kush i ka ngrit këto kodra? Thot waja'ala fiha ma ja'al, edhe ka ndërtu dhe ka bë gjana ato çush i ka bë? Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Allah azza wa jall. Tash ky arabi shishon që po thot fa billadhi khalaqa as-samaa wa khalaqa al-ard wa nasaba hadhihi al-jibal Allahu arsalak. Moniri po don të vërtetën. Ka thon po atë i cili e ka kriju qiellin, e ka kriju tokën, edhe i ka ngrit këto toka, këto kodra, a Allahu thot ka dërguar thot tyja, i ka bë bepi nga Merit alayhis salam. Po ato, po Allah ka thon që ka kriju qiellin, tokën, edhe i ka ngrit kodrat, a Allah ka dërguar me vërtet pejgamberin e Allahut? Pejgamberi alayhis salam thot na'am, thot po. Thot قال وزعم رسولك أن علينا 5 صلوات في يومنا وليلتنا. Ka thonë edhe ai që e ka dërguar ti, thot po thot se Allahu azza wa jall na ka detyruar neve me 5 kohë namazit në ditë edhe natën, domethënë 5 kohë të namazit gjatë 24 orëve. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vërtetën e ka thonë. Pastaj vazhdon thot wa za'ama rasuluka anna alejna, thot zakat fi amwalina, edhe na ka thonë ai që e ka dërguar ti se kena zakat në pasurinë tonë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vërtetë ka thonë. Gjithashtu thot na ka urdhëruar që me agjëru muajin e Ramazanit një herë në vjet. Ka thënë ashtu të vërtetën ka thonë. Ka thonë pastaj ka thonë ai që e ka dërguar ti na ka thonë neve se Allah azza wa jall ju ka obliguar haxhin për ata që ka mundësi. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të vërtetën ka thonë. Ka thonë fa billadhi arsalaka Allahu amaraka bihadha. Ka thonë po ata të cilën ka dërguar ty, Allah dhe të ka urdhëruar me zgjedhje shitoa. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po. Ka thonë ky njeri pastaj thumma wala faqal walladhi ba'athaka bilhaq la azida alayhinna wala anqus minhum. Faqala nabi sallallahu alaihi wasallam la in sadaqa la yadkhulan aljanna. I ka thonë edhe ka nis më u largu ky. I ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pasha atë cilin ka dërguar me të vërtetën. Nuk do të shtoj për i këtyre gjanave, e as nuk do të paksoj as gjatë. Të thonë, për këta çështjet e fesë, as nuk do të shtoj, po as nuk do të i paksoj për këtyre gjanave asnjë. Ka thonë edhe është largu, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë nëse thot vërtetën ky njeri, ka me hyrë në xhenet për këtë njeri, për këtë sahabi ndershëm radhiyallahu anhu. Thotë edhe kur kthehet te populli vet, ju bën davet shumë edhe edhe ju tregon se çka i ka urdhëruar Allahu dhe çka i ka ndaluar. Thotë edhe krejt populli i tij e pranon Islamin. Krejt populli i tij e pranon Islamin. Ka qenë delegacioni me vlerë që ka ardhur te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dy dobi të mëdha nxjerrmi nga ky delegacion. Dobia e parë është personin që e ka dërguar pejgamberi alaihi salam me bodavet. Asnjë grimc prej fjalëve të veta nuk e ka shtu. Çka i ka thonë pejgamberi alaihi salam, u shku dhe ju ka thonë njerëzve. Do të thonë ky i thot tash pejgamberit, ka ardhur një njeri prej teje, ka thonë se e ka bë farz Allahi namazin, agjerimin, zakatin, e ka bë haxhin e kështu me radhë. Do të thonë nuk ka shtu kur gjë prej fesë. Nuk ka bë far lajthitje në ato që e ka dërguar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Kjo është shumë më rëndësi. Shumë është më rëndësi në jetën e muslimanit kjo gjë. Kur dikush i jep një amanet, një fjalë, me ia dërguar dikujt, dhe me i thirr njerëzit ose me i thirr njerëzit në fenë e Allahut azza wa jall, duhet me i thirr në të vërtetën. Mos me çu pen dinin e Allahut azza wa jall. Gase kështu ka vepruar sahabja, ky sahabi i ndershëm. Sikur se të kish vepruar ky diçka ndryshe, kish më ran kundërshtim me fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Gjëja tjetër që e përfitojmë nga ky delegacion është se pejgamberi alayhi salatu wassalam ja ka treguar vetëm farzët këtij njeri. Do të thonë vetëm farzët. Edhe argumentin më të madh, kjo hadith është argument që namazi vitrit nuk është vajib. Namazi vitrit nuk është vajib. Pse? Se ky ka thonë nuk do të shtoj për këtyreve, as nuk do të paksoj asnjën. Më thonë, ku mi fal vetëm çato që po më thu ti, namazet edhe kry mohabeti. As nuk do të shtoj, as nuk do të paksoj. Ulemaja e marrin argument që nëse njeriu nuk i fal sunetet dhe nuk i fal farz, domethënë vitrin, i bën që nuk është vajib. Për shkak se kur ti thush që një çështje që është vajib, lania e vajibit është gjuna, edhe dënohet për ta, ndërsa mos
kryerja e sajna është sevap edhe ki sevap për të kish problem të Allah azza wa jall. Ky është hadithi argument që e morën ulema që namazi i vitrit nuk është obligim, por është sunet, muakked, sunet i fortë. Delegacioni i dytë që do të shpjegojmë sa do të nxjerrim disa dobi është delegacioni prej Negjiranit ka. Negjirani është sot qytet në Arabinë Saudite, i cili është shumë afër Yemenit, në cilin kanë qenë 70 fshatra, të cilat shumica kanë qenë prej krishterëve. Është ardhur ky delegacion te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, krejt krishterë kanë qenë, domethënë prifta, edhe kanë qenë të veshur me tesha ndryshme, me ari. Pejgamberi sa nuk e ka pranuar si delegacion. Sahabët e mëdhaj që kanë qenë në atë mezhlis, ja u kanë bërë me dije që largon e arin prej durve. Largon e arin prej durve, edhe ndreq në më mirë, pastaj ju pranon pejgamberi alayhis salam. E kanë larguar arin prej durve, më thonë prej hallkave që kanë pas, prej unazave, prej zinxhirëve kështu me radhë. Pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është ardhur dhe është ul me ta dhe i ka thirrën fe. I ka thirrën islam. Që kanë, ata janë konë njerëz mendje mëdhaj. Ka thonë, fekalu, kunna muslimin qablekum, ka thonë, këta krishterët e Negjiranit, ka thonë, na jena konë musliman për para juve. Pejgamberi Islam i thot, yemna'ukum 'anil islami thalatha. Ka thonë, juve 3 gjana ju pengojnë prej islamit. Do të thonë, nuk ju bën juve që nuk ju pengojnë që me qenë musliman. Ka thonë, e para është ibadatukum as-salib, ka thonë, adhurimin që ja bën ju kryqit. Më thonë, e adhuroni kryqin pos Allahut azza wa jall. E dyta, wa aklukum lahm al-khinzir, edhe e hani thot mishin e derrit. Edhe e treta thot wa za'mukum anna Allaha walada. Thot edhe pretendoni se Allah ka fëmijë. Këto 3 gjëra thot juve ju ndalojnë me qenë musliman. Më thonë, e hani mishin e derrit, edhe e adhuroni kryqin, po edhe thoni se Allah azza wa jall ka fëmijë. Ta'ala Allahu amma yasifun. I pastër është Allah nga ato që veshin. Pastaj fillojnë me e lavdru Isaun a.s. Thonë, po Isai është kriju pa babe, është kështu. Allah azza wa jalla zbrat ajetin 59 edhe ajetin 60 edhe 61 të surës Al Imran. Në shkak i zbritjes të 2 ajeteve është kjo ngjarje. Çka thot Allah? Inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Thot më të vërtetë thot shembulli i Isaut a.s. tek Allah azza wa jalla është sikur të shembulli i Ademit. Khalaqahu min turab, e ka kriju prej dhejot edhe i ka thonë kun fayakun, edhe i ka thonë bëh, ajo është bë. El haqqu min rabbik, thot fala takum min al mumtarin. Kjo është haku dhe i vërteta nga ana Allah azza wa jalla sa i përket Isaut alayhis salam. Edhe kurse si thot mos e bë prej atyre që dyshojnë. Faman hajjaka bihi fihi min ba'di ma ja'aka min al ilm, thot nëse ata thot polemizojnë prap. Pasi që të ka ardhur ty e vërteta, thot faqul ta'alu nadu abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'nata Allahi 'ala al-kadhibin. Nëse halat polemizojnë ky delegacioni, thuju atëherë. Thot jeni mbledhni fëmijët e juve, gratë e juve, edhe na thot bashk, edhe po dalmi thot me një vend, po bojmë do te Allah azza wa jall, çaj që e ka thot vërtetën, thot Allah i shkatroft ata që gënjejnë. Laneti Allah, dhe më thonë, mallkimi Allah të shumë begënjeshtarët. Të rjekën. Thot edhe nuk guxojnë me hinë doa me pejgamberin alayhis salam. Pse nuk guxojnë? Se e kanë ditë që o pejgamberi Allah. Edhe doa e pejgamberit nuk kthehet brapa. Bile njëri për tyre thot, mani thot mos seni doa, se vallahi thot, nëse është pejgamberi Allah, thot as majet e thojve, e as një kime në kokë nuk ka më na met neve. Ka më na shkatrua Allah i krejt. Mi po çka pastaj thot ani pro thot na thot s'pe pranojnë islamin, po thot pe paguajnë pra gjizjen tatimin vjetor. Edhe e paguajnë tatimin vjetor e kthehen brapa. Duke u kthyer brapa rrugës 2 prej tyre e pranojnë islamin, edhe thot i thonë pejgamberit sallallahu alajhi wasallam jepna i me neve një njeri besnik. Atëherë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam Ebu Ubejda ibn Jarrah ja vjep me veti, Aminul Umme, besniku i ummetit, ja vjep me veti dhe ai pastaj bën davet atje edhe marrën xhamia, pranoi njerëzit islamin, derisa domthon krejt ai vend e pranon dinin e Allahut subhanahu wa taala. Këto janë shtyllat fesë që ne nuk guxojmë me lshu pen to. Më thon, kjo është ajo që neve na tregon pejgamberi sallallahu alajhi wasallam.
se shkak i dalaletit tyre, devijimit tyre është se ata nuk e adhurojnë Allahun. E kanë prish fenë e Isait alayhis salam. Nga se feja e pastër e Isait alayhis salam nuk ka qenë me adhu kryqin. Nuk i ka thonë ai vetes që është djali i Allahut e kështu me radhë. Nuk e ka ngronë mishin e derët e kështu me radhë. Domethënë ka qenë feje e pastër. Mirë, po pas devijimit tyre ka ardhur pejgamberi sallallahu alajhi wasallam që ja bën të qarta gabimet që i kanë dhe ndalesat që ata me qenë musliman edhe sebeb shkak i kësaj nëse nuk mendohen është zjarmi i xhehenamit. Delegacioni i tretë që duhet cekmi është delegacioni që vjen prej Taifit me pranu fenë e Allahut azza wa jall. Kem cek më herët se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i ka rrethekun Taif dikon ofër 80 ditë banorët e Taifit. Pastaj i lënë dhe kthehet në Mekë. Duke u kthyer në Mekë, një prej këtyre banorëve të Taifit, i cili quhet Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi, radiyallahu anhu, e nxen gati në Medinë pejgamberin sallallahu alajhi wasallam dhe i thot, ku mordhe dhe e pranon Islamin. Edhe ka qenë shumë i dashur te populli vet. Thot ja Rasulullah, po shkoj pi u bëj davetun. Thot lese, thot ka mundësi të bëjnë keq. Shkon edhe ju bën davet ndërsa ata e vrasin kët sahabin Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi. Edhe pastaj brengosën shumë, thonë vallahi duhet me shku thot një delegacion te Muhamedi se nuk kena thot na forcë me ta me luftu. Edhe shkojnë te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ky delegacion. Thot edhe pejgamberi alayhis salam e ka pa që këta janë ardhur, më thonë, me mënyra ndryshme dhe i ka marrë kalon me një çorsh xhamies. Me ndëgju Kur'an, me ndëgju vajzllak, domethënë ligjërat për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, se si pikëllon sahabët, se si sahabët po sillen me ta, me ndëgju fjalën e Allahut, derisa prap takohet me ta. Kur takohet me ta, këta njerëz domethënë ju bëndavet me pranu Islamin, këta njerëz dojnë me pas në Islam, sigur tash kohën tonë, në Islam 2014, sa kupton, në Islam të mesëm, në Islam baklavës edhe tomlerizit, kësaj i kanë dashur edhe këta me pas, në si Islami kanë dashur me pas. Ka thonë na po jeni në Islam, po lëna të bënë zinon mos na i baram. I kanë thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Ka thonë gjithashtu thot mos na i ndalo thot me hangër kamatën. Edhe as alkoolin mos na i ndalo, edhe namazin thot, adin lëna thot për namaz, thot lëna edhe namazin thot hiç pe falmi. Thot na po jeni në Islam, po çështu. Thot edhe mos na i prish thot put na çuj kena thot në Taif. Domthon shikoj çfarë Islami domthon. Çi Islami doin tan, jo që kanë dashur me in Islam ashtu siç duhet, po çka? Na tjena si musliman, po çito që po thotë na smujna. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i ka refuzuar gjitha këto që i kanë cek. S'ka me ligjin e Allahut, nuk ka të bëjmë, nuk ka shkelje. Ke kush ka njëri. Në çdo kohë që jeton ai, s'ka shkelje në ligjin e Allahut. Sigurisht në kohën tonë, që si Islami po dojnë ta këta. Ti që je praktikues i fesë, që don me praktikues sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, don me qenë njëri devotshëm. Këta s'dojnë si njerëz, pse? Dojnë një Islam që ata kur dojnë rrezojnë, kur dojnë luajnë me ty çu dojnë, çu kanë qef. Thon namaz jo, rakiash po, zinaçar po, me hangër kamatën po, atë çfarë Islami jetë kë? Çfarë Islami, ku është feja? Shikoni mushrik kanë qenë, edhe e kanë ditë që nuk mundet njeriu me arrit devotshmërinë me raki. Do thonë kur të hynë në Islam do të milan këto gjëra. Ata e kanë perceptuar. Mendjet e tyre e kanë perceptuar që kur don me një njeri në Islam çush do të me lan alkoolin. Do të me lan zinon, do të me lan kamatën. Do të me lan gjëra të këqija. Pse se nuk mundet me arrit devotshmërinë njeriu, edhe me qenë takvaxhi me pretendu që njeriu është me këto gjëra duke ja leju. Andaj gjithë ata të cilët domthon neve na luftojnë edhe na gjykojnë edhe non stop folin kundër neve, nga se këta janë ekstremista, këta janë terrorista, këta janë arabizma e kështu me radhë, gjitha këto terme që na inveshin neve e dojnë që si Islami e dojnë. Në Islam të rakijës, zinas, kamatës, donat dreçnijave ndryshme, që ti domthon faktikisht je në Islam veç me emën, kur gjë s'ki të bëj me fen hiç. E tani nesër çka ky muslimani i baklavës dhe i tomlerizit, ky nesër aty të lufton. Pse sa thot na çështena mësu burr, na çështena kena jetu që s'di sa, ku po vjeti me fe tre, po na i prish ti mu, po na i prish fena kështu me radhë. Shkon në Arabiti, shkon në Afganistan, shkon atje, shkon. Ka ndodhur me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, e njëjta gjë.
Për këtë shkak ne gjithmonë kemi thonë me mësu jetën e pejgamberit alayhis salam, me studiu jetën e pejgamberit alayhis salam, pse se çdo inces, çdo insert i jetës tina vetëm se na rrok edhe neve. Andaj kjo është feja e Allahut azza xal. Nuk ka lshu pa me krishterët, nuk e ka thonë aty na, jo jeni burrat mirë, s'ka me juve hiç. Vazhdoni ju të juve anto. Ja, ka thonë juve ju trigjana ka thonë juve ju ndalojnë prej islamit. E adhuroni kryqin pas Allahut azza xal. Nuk i mbështetni Allahut, nuk e adhuroni Allahun. E adhuroni Isaun alayhis salam. E ani mishin e derrit. Kto sa ne ka thonë ju ndalojnë juve pe fesë Allahut azza xal. Këse nuk ka qenë feja Isaut me adhuru kryqin, kone Isau s'ka pas kryq. Se kanë adhuru kryqin ata, as Isaun se kanë adhuru, as si kanë thonë djali i Zotit. Po e kanë adhuru Allahun, Isau alayhis salam ju ka thonë, adhuroni Allahun tëm dhe adhuroni Allahun e ju. Nuk ka zot tjetër postina. Nuk ka lshu pe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këto gjëra, pse është shtyllë e fesë. Nuk u zoti me baj gara me dinin e Allahut. Për shtyllave të fesë është la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah, nuk meriton askush më adhuru pas Allahut azza wa jall. Edhe se Muhamedi është i dërguari i tij. Edhe për këtyre njerëzve nuk ka lshu pe. As nuk ja ka leju alkoolin, as nuk ja ka leju zinon, as ka mundsi njëri muslimani me qenë, ka mundsi me qenë muslimani zanaçar, ka mundsi. A ka mundsi me qenë njëri që janë gamatën, ka mundsi. Mirë po mu'min s'ka mundsi me kon. Mu'min, besimtar, muhsin, drejtet e islamit të mëdha që janë, me iman afër Allahut s'ka mundsi me qenë. Muslim ka mundsi me qenë, musliman ka mundsi, është gjunaçar, është ja ka mashtru shejtani ashtu më. Mirë po me arrit devotshmërinë me këtë gjëna s'ka mundsi. Edhe këta mushrik vetë kanë kuptuar. Këto janë çto tri derse, çto tri delegacione që më kanë shtyrë domthonë me shpjeguar nga se dobit janë shumë të mëdha për këtyre njerëzve. Kanë ardhur te pejgamberi sallallahu alajhi wasallam me polemizu për dinin e Allahut azza wa jall dhe nuk ju ka lshu pa fejen e Allahut. Nga se këto sene nuk është pejgamberi që mirret me to. Nuk ja ka bë obligim pejgamberi sallallahu njerëzve pa Allah azza wa jall ja ka bë obligim. Andaj s'ka të lshimen pa këto. Qysh dojnë ta marrin kush dojnë. Dash na akuzojnë për terrorizëm, dash na akuzojnë për çarje, për tonat këqija që neve na i veshin. Ne nuk guxojmë lshu pa fejen e Allahut azza wa jall. Nuk guxojmë lshu pa këto gjëna. Nga se po t'i pesh krishterët thojnë edhe musliman thotë që s'kan me hinë xhenet. Po dhe neve kur nda pyesën a kem argument për këtë punë. Suni thomë atij që kemë hinë xhenet, nga se Allah i thotë kemë hinë xhenet. Këto gjëra janë shtylla të fesë, janë çështje shumë e rëndësishme që ne nuk guxojmë kurse si me lshu pa. Pa marr parasysh ai pëlqen dikujt as i pëlqen dikujt. Kjo është dini i Allahut azza wa jall. Lakum dinukum waliya din. Ne ju keni fenë ju, ne kem tonë, kur dalmi para Allahut e shohmë se kush është ai i cili jo ai i cili është gënjeshtar. Sikurse që thot Allah azza wa jall në surën iqtarabat as-sa'a, ku thot Allah azza wa jall saya'lamuna ghadan man al-kadhab al-ushir. Ne ditën e gjykimit do ta shikoni se cili është ai ranacaku dhe gënjeshtari. Edhe tani pastaj i dojnë Allahu edhe ditën e gjykimit. Kjo është ajo që kem përgatitur për sot. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.